Rikthehemi në ditar, do të flasim pak për propozimin franco-gjerman që duket se të dy palët si Kosova ashtu edhe Serbini ka vënë deri diku me shpatulla pas murit, por nëse nga qeveria e Kosovës nuk ka patur një reagim dhe detaje të asaj se çfarë ndërkombëtarët i kanë vënë në tryezë dhe për cilat palët pritet të rikthehen në dialog, presidenti Vučić veç se mblodhi qeverin ditën e djeshme ka bërë edhe një komunikim, një adresim ndaj popullit të tij në një konferencë tjetër zakonshme për shtyp mbrëmjen e të hënës. Detajet na i përcjell producenti i zhvillimeve ndërkombëtare në CNN, Rosalba Bejdo. Mirëmëngjes Rosalba, mirë se vjen. Mirëmëngjes Denisa. Shumë foli Vučić mbrëm, ju përgjigj disa prej pikpyetjeve më të mëdha që edhe ne kishim në lidhje me propozimin franco-gjerman pas vizitës së ndërkombëtarëve në Prishtinë dhe në Beograd. Vučić vet duket se e ka të qartë përgjigjen. Ne do të ndalemi dhe në detajet e ka jo se çfarë ai tha, por duket në të njëjtën kohë sikur është edhe mes dy zjarreve. Populli serb dhe kërkesat që Vučić nga cilat Vučić nuk heq dorë, detyrimisht dhe Serbia dhe ndërkombëtarët përballë. Çfarë tha mbrëm? Në fakt, ka qenë i pritur fjalimi i presidentit Vučić ditën e djeshme dhe ka kulmuar, si të themi, një sër zhvillimesh nëse do t'i quanim dramatike në Beograd, pasi në mediat atje raportohej madje edhe që presidenti Vučić mund të jepte dorëheqjen, raportohej për një mbledhje që presidenti Vučić kishte pasur me pjesëtar me aleat të ngushtë, pjesëtar të partisë së tij, ku kishte pasur kritika dhe kundërshti për qëndrimin e tij sa i përket planit franco-gjerman. Kujtojmë që më njëherë pas takimit që ka zhvilluar me delegacionin e 5 zyrtarëve të Shteteve të Bashkuara dhe Europian ditën e premte, presidenti Vučić ka thënë që e ka cilësuar si një plan që mund të diskutohet dhe që mund ta pranojë Serbia. Pra, në deklaratën ndoshta të parë të tij pozitive sa i përket planit, pasi deri më tani e kishte kritikuar dhe kishte thënë që kishte shumë pika në të cilat Serbia mund të mos dakordsojë. Kjo gjë ka nxitur reagime të shumta në Serbi, ka nxitur reagime jo vetëm të opozitës, por edhe të pjesëtarëve, të aleatëve të ngushtë të presidentit Vučić, të pjesëtarëve të partive të djathta, të cilat kanë kërkuar sqarime, kanë kërkuar sqarime se cili është ky plan, i kanë kërkuar Vučić të mos heqë dorë nga vijat e kuqe dhe sipas raportimeve të mediave atje, presidenti Vučić u kishte thënë, mësohet se u ka thënë pra bashkëpunëtorëve të tij se nëse pra mendojnë që mund ta bëjnë më mirë punën, ai do të doriqej, do t'ia linte pra detyrën dikujt tjetër. Aq shumë janë acaruar gjërat sa i përket çështjes së planit franco-gjerman. Nga deklarata e djeshme e presidentit Vučić u lexua dhe u kuptua se ka pasur një dakordsi dhe një unifikim të qëndrimit të jo vetëm të partisë përparimtare të presidentit serb, po edhe të gjithë pra qeverisë dhe të politikës atje, me presidentin Vučić që tha pra që ka një qëndrim të unifikuar, që tha që nuk kemi asnjë zgjidhje tjetër përveç se të pranojmë planin franco-gjerman, pasi në të kundërtën Serbia do të dëmtoi shumë ekonomikisht, politikisht, tha që do të ndërpriteshin proceset integruese të Serbisë, do të ndërpriteshin investimet, madje ka folur ai edhe për pezullim të udhëtimit pa viza të Serbisë, do të shkojë deri këtu. Duket pra që ndërkombëtarët kanë qenë shumë të qartë në vizitën e tyre këtë herë në rajon, duket që i kanë përcjell një ultimatum shefit të politikës serbe, duke i thënë pra se nëse nuk do ta pranojnë, do të ketë pasoja të rënda dhe shteti do t'izolohet. Përballë këtij ultimatumi duket sikur në një farë mënyre presidenti Vučić, por edhe politika serbe është dorëzuar, ndërsa ka dalë pra me qëndrim ditën e djeshme duke u bërë thirrje palëve që ta pranojnë këtë planin franco-gjerman, të paktën të pranojnë të bisedohet për këtë, pasi siç tha nuk ka ende asnjë gjë konkrete, siç ka thënë dhe siç është thënë nga raportimet mediatike, pasi plani zyrtarisht nuk është publikuar ende. Megjithatë, mediat serbe kanë publikuar një draft e po ashtu mediat në Kosovë të planit, i cili nuk parashikon që të dyja vende ta njohin njëra tjetrën,
por parashikon që të mos e pengojë njëra tjetër në proceset integruese. Kjo do të nënkuptonte edhe antarësimin e mundshëm të Kosovës në OKB, gjë që deri më tani presidenti serb Aleksandar Vučić e kishte cilësuar si një vit të kuqe, ndërkohë që në fjalimin e tij ditën e djeshme u ka thënë popullit serb që nuk kemi zgjidhje, do duhet të mos e pengojmë Kosovën, ne nuk kemi një shumicë, ka thënë ai, kështu që do të ishte e kot edhe pse do të luftojmë. Ai plan de facto është bërë kornizë re negociuese për Serbin. Të paktën ky plan do të mund të rikthej palët edhe një herë në tryezën e dialogut apo jo. Megjithatë Vučić mbrëm ka pranuar se ka qenë në një presion të jashtëzakonshëm nga ajo që ai e cilësoi peshqja e ndërkombëtarëve që mbërritën në Beograd. Ka theksuar se ka marrë pjesë në të gjitha negociatat që prej fillimit edhe kur ato drejtoheshin nga Ivica Dačić, por kur më parë nuk është dukur kaq e vështirë negocimi. Kjo për faktin se dhe rrethana gjeopolitike në Europë ka ndryshuar. Është vërtet, Vučić në fakt Denisa e ka tendencën të dramatizojë gjërat. Duhet thënë që për hir të së vërtetës, çështja me cilën përballet tani është një çështje shumë e vështirë, që prek, që e prek në zemër Serbinë dhe sigurisht ka të bëjë dhe rrezikon edhe vetë karrierën e tij si politikan, rrezikon rolin e tij si president. Kështu që është një çështje ekzistenciale ndoshta për Aleksandar Vučić, kështu që sigurisht që është një çështje e vështirë, është përballur edhe me thirrjet për dorëheqje ai. Megjithatë, duket se këtë herë ka një vendosmëri të shtuar, një këmbgulje të shtuar nga komuniteti ndërkombëtar për t'i dhënë zgjidhje çështjes. Kemi parë nga ofensiva diplomatike që është zhvilluar javën e kaluar, ka qenë për herë të parë një delegacion që ka përfshirë jo vetëm zyrtarin dhe të dërguarin e Bashkimit Evropian, ka përfshirë atë të Shteteve të Bashkuara, por edhe të Francës, Italisë dhe Gjermanisë, duke kujtuar që Franca dhe Gjermania kanë qenë mbështetëse të forta ndoshta dhe ideatore të planit siç quhej në fillim franco-gjerman, por që tani njihet si i plani i Brukselit. Kështu që ka një angazhim të shtuar të ndërkombëtarëve për t'i dhënë zgjidhje çështjes, siç tha edhe përfaqësuesi i politikës së jashtme Josep Borrell ditën e djeshme, pikërisht për t'i dhënë fund këtij rrethi vicios të krizave në terren. Shohim her pas here që rikthehen krizat. Kështu që përpjekja dhe qëllimi është që të rikthehen në tryezë edhe një herë dy presidenti Vučić dhe kryeministri Kurti, pikërisht tani më për të diskutuar për një kornizë të re që është pra edhe plani franco-gjerman. Por që do të kërkoj muaj të tërë, e tha dhe Vučić mbrëm. Do të kërkoj muaj të tërë, ai tha aktualisht janë thjesht në fazë negociatash, do duhej pra vetëm të pranonin të uleshin në një tryezë për të diskutuar mbi një plan të tillë, mundësisht brenda janarit. Megjithatë, siç ka thënë ai, ka premtuar popullit që do t'i përfshi edhe kuvendit, gjithashtu do të thotë fjalën e tij, ka thënë gjatë muajve në vazhdim. Ajo që duhet është që në dakordsi palët të bien dakord sa i përket kornizës planit propozuar pra nga Bashkimi Evropian. Megjithatë, e ka theksuar presidenti Vučić, por e kanë theksuar edhe ndërkombëtarë gjatë vizitës së tyre që një çështje kyçe është ajo e zbatimit marrëveshjeve të arritura më parë, dhe siç është marrëveshja për krijimin e asociacionit, e ka thënë që edhe e ka kushtëzuar sërish planin dhe dakordsinë e Serbisë pikërisht me vënien në zbatim dhe krijimin pra të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Por thotë se Kosova nuk e pranon nga 22 parimet të nënshkruara në Bruksel në 2015-ën, Kosova nuk pranon 21 prej tyre, thot Vučić. Në fakt, ka qenë një ngërç i ditur ky Denisa sa i përket çështjes së asociacionit, i cili edhe pse është miratuar dhe do duhet zbatohet që në vitin 2013 palët janë dakordsuar, gjykata kushtetuese ka arritur në përfundimin vitin 2015 se disa pika dhe çështje nuk janë përputhje me kushtetutën, kështu që edhe në deklaratat që ka dhënë kryeministri Kurti sa i përket çështjes së propozimit franco-gjerman, ka thënë se dëshiron që ta ndërlidh çështjen e asociacionit me arritjen e një marrëveshje gjithpërfshirëse me Serbinë. Megjithatë, nuk ka pasur
pasur një prononcim se si do të veprohet sa i përket asociacionit, duke e kundërshtuar atë që e cilëson si organizëm një etnik. Megjithatë, kemi parë një qasje ndoshta më të ashpër të ndërkombëtarëve gjatë kësaj kohe, Denisa, me të dërguarin e Shteteve të Bashkuara Escobar, i cili ka thënë që marrveshja është një detyrim ligjor për Kosovën, do duhet të zbatohet, duke nënkuptuar madje se nëse nuk do ta bëj kryeministri Kurti, do t'i marrin ata frerët në dorë, duke nënkuptuar ndoshta që edhe mund kërkohet ndonjë rotacioni i pushtetit atje pikërisht për të zbatuar marrveshjen e asociacionit. Ka shumë në fjalimin e Vučić mbrëm për cilat mund të ndalosh shumë shkurtër, Salba, duhet ndalem. E para, diet, je përmënde, pritej edhe një dorheqen, do shtatë paktën media serbe, flistin për një dorheqen të mundshme të presidentit serb, dhe ai e ka thënë shprehmisht, nuk do të ezitonte, as të jep të dorheqen, nëse dorheqa e ti do të shërbente për të blerë sa do pako në këtë proces dialogu me Kosovën. Por në fund të fundit edhe pas disa muajsh përsëri do t'uleshim për diskutuar për këtë plan. Është e vërtetë, është një çështje siç tha ai, siç e the edhe ti Denisa që e citove, në kontekstin gjeopolitik në të cilën ndodhet Europa tani kërkohet me patjetër një zgjidhje. Serbia tha ai është në radar edhe për faktin që nuk i është bashkuar sankcioneve të Bashkimit Evropian kundër Rusisë, kështu që prandaj kjo çështje tani merr një rëndësi edhe më të madhe, prandaj Serbia është në një presion edhe më të madh, duke qenë se po i kërkohet të zgjedh nëse do të zgjedh rrugën e integrimeve euroatlantike, nëse do të zgjedh rrugën e integrimit evropian, apo nëse do të zgjedh të izolohet më shumë. Kjo është një çështje siç e ka paraqitur ai ekzistenciale për Serbinë, kështu që kërkohet një zgjidhje dhe prandaj është përpjekur ta portretizojë dhe ta paraqesë sikur kushdo që të ishte në vendin tim nuk do të kishte mundur të bënte më mirë. Ndërkohë nga ana e qeverisë Kurti pritet një reagim, një koment mbi atë plan që u dorëzua nga ndërkombëtarët. Zyrtarisht janë pro apo kundërtia, janë gati të rikthehen në tryezën e dialogut pse jo që brenda muajit janar. Nuk ka patur ende asnjë reagim apo jo? Nuk ka pasur një reagim zyrtar, Denisa. Paraprakisht autoritetet në Kosovë kanë cilësuar planin franco-gjerman, planin evropian si cilësohet, si një bazë të mirë për diskutime dhe negociata për arritjen e një marrëveshje gjithë përfshirëse dhe të plot për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Megjithatë, nuk ka pasur një reagim zyrtar. Ka pasur kontestime sigurisht sa i përket marrëveshjes për asociacionin dhe kjo do të mbetet ndoshta ajo pika që do të përplas deri në fund palët. Dakor, do të shohim nëse do të ketë një reagim edhe në vim. Faleminderit na solli këtë përmbledhje të zhvillimeve kryesore, producenti e zhvillimeve ndërkombëtare Rosalba Bejdo. Faleminderit Denisa.